Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama ka nisur sot zyrtarisht turneun e tij ballkanik në kuadër të përgatitjeve për procesin e Berlinit. Paraprakisht Rama vizitën e tij sapo e ka nisur në Shkup, ku do të takoj kryeministrin e Maqedonisë së Veriut Dimitar Kovacevski. Menjëherë pas takimit në Shkup, kreu i qeverisë shqiptare do të niset drejt Prishtinës. Ndërkohë, presidenca e Kosovës e ka konfirmuar se presidentja Vjosa Osmani do ta presë sot në takim kryeministrin e Shqipërisë Edi Rama. Sipas njoftimit, takimi do të mbahet në orën 16:00. Rama pritet të takohet edhe me kryeparlamentarin Glauk Konjufca në orën 17:15, ndërkohë në agjendën e publikuar nga ai shihet se takimi me kryeministrin Kurti mbetet në pritje për t'u konfirmuar. Lidhur me kushtin e dieshëm të kryeministrit Kurti, se takimi me styre mund të ndodhë vetëm në një mbledhje të përbashkët të dy qeverive, Rama sot ka dorëzuar në Ministrinë e Punëve të Jashtme të Kosovës 13 marrëveshje të nënshkruara nga ana e qeverisë së Shqipërisë. Me kundërfirmosjen e palës kosovare, ato hyjnë menjëherë në fuqi. Mbetëm me shpresë se pas heqjes së Merakut të shprehur publikisht nga kryeministri Kurti për qytetarët e penguar të përfitojnë nga 13 marrëveshjet, do të kemi edhe konfirmimin e takimit me Albinën sot pasdite, ka shkruar Rama në Twitter. Ndërkaq, nesër Rama do të vazhdojë turneun e tij fillimisht në Bosnjë dhe Hercegovinë, në Malë të Zi dhe vizitën do ta përmbyll në Serbi. Njohësi i çështjeve të protokollit Tomor Avdija ka thënë se kryeministri i Shqipërisë Edi Rama e ka ditur se do të refuzohet nga ana Albin Kurtit pas anulimit të mbledhjes së dy qeverive. Ai ka shtuar se edhe pse ja obligon kushtetuta, Rama ka një tendencë për të përzier në punët e qeverisë së Kosovës. Takimi ose pëthëm ajo çfar është duke u diskutuar në pëthëm në Tiranë dhe në Prishtinë është një loj raport i ftohur mes dy kryeministrave dhe këto janë ky takim kërkesë e Zotit Rama për takim dhe kryeministit Kurti është një kërkesë cila që paranisis e kësaj duke që ka të elementin e refuzimit për arsye që për Kurti nuk ja falë Ramës atë pëthëm vendim, atë loj mospërfide që ja ka bërë me 14 qershor gjatë refuzimit të një anshëm. Shefi grupit parlamentar të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Besnik Tahiri ka deklaruar të enjtën se partitë e tjera opozitare kanë shprehur gatishmërinë për të nënshkruar mocionin e iniciuar nga AAK-ja për rrëzimin e qeverisë Kurti. Në një konferencë për media, ai është shprehur i bindur që shumica parlamentare pa listën serbe është e gatshme që t'ia jep verdiktin e merituar kësaj qeverie. Partitë opozitare, të cilat kanë kam biseduar me shefat e grupeve, kanë shpreh gatishmëri të vendosin në nënshkrimet dhe ta sjellim në vendimin në kuvend. Unë jam i bindur që një shumicë shqiptare dhe e pakicave, pa listën sërbska, është e gatshme që t'jab verdiktin e merituar kësaj qeverie e cila e dobësoi Kosovën rrafshin ndërkombëtar dhe varfnoi s'ka i shmëresh Kosovën në rrafshin e brendshëm. Bashkimi Evropian tha se vendimi i qeverisë së Kosovës për të shpallur mbrojtjen civile dhe brigadën e veriut organizata terroriste është një hap i një anshëm që sipas bllokut nuk kontribuan në uljen e tensioneve. Qeveria e Kosovës më 29 qershor i shpalli terroriste këto dy organizata. Ato besohet se veprojnë në veriun e Kosovës dhe numrojnë qindra pjestar nga radhët e komunitetit serb që janë shumicë në këtë zonë. Ky cilësim, pra shpallja si organizata terroriste, është hapi një anshëm dhe nuk i kontribuan shtensionimit të situatës dhe gjetjes së rrugës për të adresuar problemet ekzistuese në një mënyrë të qëndrueshme. Ne përsërisim thirrjen për të dyja palët, që të përmbohen nga çdo veprim apo retorik që mund të çojë në rritjen e mëtejme të tensioneve dhe që urgjentisht të ndërmarrin hapa për të shtensionuar situatën aktuale në veri të Kosovës, në linjë me propozimin nga përfaqësuesi i lartë Josep Borrell, më 22 qershor dhe deklaratës së BE-s të 3 qershorit.
I dërguari evropian për bisedimet Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak tha se vizita në Prishtinë e në Beograd i ka ndihmuar në qartësimin e hapave të ardhshëm për shtensionimin e situatës. Ai i bëri këto komente në rrjetet sociale pas takimit me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić në Beograd në përpjekje për të gjetur rrugë dalje nga kriza në veri të Kosovës. Lajçak tha se pati një bisedë të hapur e të sinqert me presidentin serb mbi rrugën përpara duke përfshirë nevojën për zgjedhje të reja lokale me pjesëmarrje të serbëve të Kosovës si dhe rikthimin në dialog. Presidenti serb Aleksandar Vučić pas takimit me Lajçakun tha se është diskutuar për situatën në Kosovë, mënyrat për të qetësuar tensionet në teren dhe zbatimin e marrëveshjeve të arritura deri më tani. Ai tha se edhe një herë paralajmërova se populli serb në Kosovë është i ekspozuar ndaj torturave dhe përndjekjeve më të rënda në 15 vitet e fundit dhe ripërsërita kërkesat për respektimin e të drejtave dhe sigurisë të tyre, shkroi presidenti serb në rrjetet sociale. Inspektorati policor i Kosovës njoftoi se janë arrestuar 4 zyrtar policor në ndyshimet se janë përfshirë në një rrahje në komunikacion. IPK-ja njofton se dje nga policia ka pranuar njoftimin se 4 zyrtar policor, të cilët ishin jashtë detyrës zyrtare me veturë private, kishin pasur një mosmarrveshje në komunikacion në dalje të autostradës në fshatin Mazgit me 3 qytetarë, të cilët kishin qenë duke drejtuar një automjet të modelit kombi. Pas mosmarrveshjes të dy palët kanë ndalë automjetet e tyre në rrugë dhe kanë filluar një konflikt fizik mes vete, me që rast nga të dy palët kanë pësuar lëndime trupore. Hetuesit e IPK-s dhe prokurori kujdestar në prokurorinë themelore në Prishtinë pas analizimit të rastit, rastin e kanë proceduar si vepër penale, lëndimi lehtë trupor bëhet e ditur në njoftim. Pas intervistimit, prokurori i shtetit ka lëshuar akt vendimin mbi ndalimin e 4 policëve dhe 3 qytetarëve për 48 orë. Policia e Kosovës ka parandaluar një rast të kontrabandës me duhan në mbrëmjen e Sëmërkurës në rrugën Stančić-Gjilan. Në një komunikat për media bëhet e ditur se fillimisht është identifikuar një automjet BMW me targa vendore, për të cilën njësitët e task forces kishin informacione se merret me kontraband të mallrave nga Maqedonia e Veriut. Mbrëm rreth orës 20 në rrugën Stančić-Gjilan është identifikuar vetura e cila u ndalua në hyrje të Gjilanit dhe gjatë kontrollit, në ulset e prapme dhe në bagazh kishte të ngarkuar 25 thas duhan të përpunuar me peshë rreth 250 kg dhe për të cilin mall nuk posedonte asnjë dokument mbi prejardhjen, andaj dyshohet për kontraband, thuhet në komunikat. Bëhet i ditur se lidhur me rastin të gjitha veprimet janë ndërmarrë në koordinim me prokurorin e shtetit, ku me urdhër të prokurorit kompetent, malli është dërguar në terminalin doganor për procedurat të mëtejme.